I dirama të rëgën frikën e ditë madhe si politikan. Në kulmin e fushatës zjedhore, televizionit italian e i treka transmituar një intervjist të Kryiministri Shqiptar, ku fletë për artin dhe politikën. Intervjista u realizua në një hotel në Venecia, ku Rama mërë të piesë si një prej artizve në Bienalje në 57. Kryiministri zbulon gjithashtu se qëvar programon të bëjnë në ta artmen, kur të mos jetë më pjesë të politikës. Spero të në... Shpresoj që nuk do të humë sensin e realitetit. është kërcenimi me i madhë për një politikan të humë sensin e realitetit dhe ta konsideroj vetën të pas zvëndësueshëm. Shpresoj shumë që pasi i kam pasur një jetë prej artisti, një të dytë prej politikani, të kem një të tretë, ku do të mund të bëjt diçka të mbledh për e dy të parave, dhe në një farë mënyre të me japë kënajsin e përcjeljes të këtë rinë të asaj që mund të jetë me interesante nga kjo përvojë. Në një mëdjet minuta reportaj, shfaqen pamje nga dita normale e punës së krye ministrit, me këmbët mi tavullinë në mbushu me lafsa, takimet me bashkëpuntorit më të afert si dhe një historik e rukëtimit të ti politik që nga vitit 2000, si kure bashkja tiranës, gjëtë intervistës Rama flet dhe për artin e ti, dhe orët e shkëputjes nga politika. Kultura, në në... Nuk janë skruptura si pas meje, por janë shgaravina në tre dimensional. E bëj këtë gjatë kohës kur normalisht politikanët bëjnë notë, sporta po di tjetër, dhe unë e bëjnë do një të shtona po të djelë të qetë në atelin e një miku tim. Bënë pjesë të këpuna ime, sepse të pakten në ato orë që duhet të mere me shgaravina tri dimensionale me baltë në duar, nuk mund të prekë celularin tim, që është diçka jashtë e shëndetshme. Në edicionin e 2017 të Biennale së Artit në Venecia, Edirama prezanton në formën e një muri një përzgjedhje të krijimtarisë së tij.